Gjitha dhe këto kemi për t'i bërë trade gjithë. Dhe shkojmë me trade-in e parë, që është ky bossi. Dhe ky nuk e di se qa do na vjen neve për trade. Vije një brainrot, bishe. Roseti, toileti. Një garama të vej për Roseti toileti. Të vej një garama. Edhe një Money Money Puggy. I pranon? Pranon apo jo? Unë pranoj, bro. Kush e hoqi këtë, o? Nëse doni dhe ju trade, këtë shortsin do ta nxjerr unë direkte dhe ma qoni tek dueli ftes. Do jem online, ma qoni tek dueli ftes, unë po e bëj accept, o vlla, po deshe boje. Okej, GG. U bë trade me sukses. E kam username-in, si që shikoni këtu. MRL vis poshtë 9, e keni këtu MRL vis poshtë 9. Edhe kush don, le ta çoj tek duels mashina që është këtu. Edhe shkruani këtu user në çojni send. Bye bye.